цафите, о пашин гай пашо на ешти укуфите. Куште ети бур море пове, куште ети. Reagime të shumta mbar shqiptare, ngjalli publikimi i lajmit se autoritetet serbe kanë regjistruar në UNESCO të kënduarit me gusla, instrument që në Shqip, sipas deklaratës zyrtare të Ministrisë së Kulturës, njihet me emrin lahut. Mëtej, Ministria e Kulturës thekson se praktika kulturore të kënduarit me lahut është historikisht e pranishme dhe një praktikë gjallë në një zonë shumë të gjerë të Evropës juglindore, jo vetëm në Shqipëri, Kosovë, por edhe Maltësi, Bosnjë-Hercegovinë, Kroaci e tjerë. Thënë këtë, Ministria e Kulturës angazhohet për zbatimin e një propozimi shumë këmbësh, bazuar në faktin se kjo vegël, siç theksohet në njoftim, përdoret në disa vende. Ky është thelbi i deklaratës së organeve përkatëse. Por a është vërtet kështu? Çfarë qëndron pas? Faktet tregojnë se gjithçka ka ndodhur është më e komplikuar se kaq, dhe dokumentat përkatëse ose nuk janë lexuar siç duhet, ose janë anashkaluar plotësisht. Cila është historia e lahutës? Kur shfaqet ajo për herë të parë? Si ka kaluar përmes shekujve dhe mbi të gjitha? Kujt i përket kjo vegël e lashtë? Sigurisht, do të shqyrtojmë vetëm dokumentat për të risjellë gjurmët e vërtetat saj. Mendimet për gjurmët më të vjetra të lahutës janë të ndryshme. Ato kanë përballur jo pak herë studiues e historian. Ka prej tyre që mendojnë se fillesat gjenden që në kohët më të lashta, të tjerë i lidhin me shekullin e 8, të 9 e më pas. Ndoshta, sepse në këtë të fundit sipas studiuesve, siç është etnomuzikologu i madh Indieri Ramadan Sokoli, kemi dëshmitë më të hershme që vijnë nga burimet e literaturës persiane. Në këtë kuptim, edhe lahuta, edhe eposi, edhe rapsodi janë dukuri të vendosura në kronologji. Ka një limitus prius quam non, ka një kufi për të cilit nuk mundet, dhe ky është shekulli i 9, shekulli i 10. Sipas studiuesve tan, Al-Farabi, i njohur si dietari i dytë në nivel botëror pas Aristotelit, ka qenë i pari që ka shkruar në traktatin e tij muzikor për një vegël kordofone me hark që përdorej shumë në kohën e tij. Megjithatë, fakti që disa të tillë kanë shkruar në shekullin e 9-10 tregon se kjo vegël ka patur histori të mëhershme, pra ka kaluar në disa faza të zhvillimit të saj. Mund thuhet lirisht se vjetërsia e veglave kordofone me nitel, pra në këtë rast lauta jon, kalon në shkallën e vjetërsisë së veglave më të moshme, të cilat veç e dini autorët antik i përmendin veglat, madje edhe veglat e përparuara, kur nuk ka pas mundësi bie fjala me dhënë elementet e mjaftueshme, bie fjala te një melodie ose te një komunikimi muzikor, kanë dalë veglat mani me dy tela, me tre, kështu me radh. Tani po del, se gjithë këta popujt rrëth Iliris pas kanë qenë matë vjetër se vet Iliri. Por kjo po del, se gjithmonë ka qenë që ashtu, i forti edhe të re, edhe nuk t'len me kajt. I forti edhe ta merë trimin, edhe ta mytë trimin, por e vërteta do të dukej me dalë në shesh. Nga krau tjetër, edhe vetë lauta në trupin e saj dëshmon gjurmë të lashtësisë. Për shembull, zbukurimi me kokën e dhisë përfaqëson padyshim heroin kombëtar, Gjergj Kastriotin, por jo vetëm, sepse rrënjët e saj derdhen edhe më herët.
paharruar kultin e gjarbrit, i cili ka qenë shumë i rëndësishëm që në kohën e ilirëve. Le të shohim më konkretisht këto simbole apo zbukurimet lahutës, të cilat flasin vetë më shumë se gjithçka. Kulti i gjarbrit ka të requr të parë tanë që në kohë të hershme. Ai është zbuluar jo vetëm përmes legjendave të ndryshme, por edhe objekteve arkeologjike në qytete ilire, siç është ai i Selsës së Poshtme, Dimalit, Kalasë Holmit e derit e Kfisi i Labeatëve e kështu me radh. Kulti i gjarbrit ruhet edhe në zbukurimet e shumta popullore në shtëpi nga veriu në jug të vendit, kështu edhe në lahut, së bashku me kokën e dhis e shumë simbole të tjera mjaft interesante e të lashta. Kemi pa në shumicën e këtyre dekorimeve që jonë në atë pjesën e epër me bistin e epër të lautës, dominon figura e dhisë. Dhe më thonë, është dhia me dy brira, me dy brirë që është aludim në epokën e Skënderbeut, po edhe ma heret në epokën e Piros. E besoj, nëse prapë këthehemi në histori, dhia ka përfaqësu një shtazë hynore, dhia Amaltit, të cila e kishte ushqyer edhe Zeusin me qumshtin e saj, kështu që kemi një vertikale historike shumë të hershme. Një shtëpi që ka lahuta, thot, nuk ban me varë kuda. Shë, lahuta varet vetëm mbi gjak. Dhe mbi lahuta nuk varet as gjak tjetër. Kjo të në thotë se rrugët në shkallën më të lartë kulti për lahutën. Gjarpnin gjdo shtëpi malësore për para se ne jemi dikur kur është besua në shumë. Gjarpni ka nejtë për mi o gjakën në anën e djathët të gjakut, gjarpë një oke roja e shtëpisë. Deri ku, disa simbole janë të ngjashëm, po këto lidhen dhe me besimin pagan që shqiptarët, ilirët, kanë pasur, si që është djeli, gjarë prishërus, ora, pasaj futëm i të mitologjia, janë figurat mitologjike të cilat janë skaluar, janë gdhëndur të ky instrument, duke qënë një pjesë e pandashme e këtit instrumenti. Në legjendat e vjetra shqiptare, herojnë të përballen me dragojnë mitik që përfaqëson të keqen. Lufta ndaj tij bëhet me parmend, me djep dhe lahut. Parmenda simbolizon të mirën e përditshme. Djepi, vazhdimsinë e jetës, ndërsa lahuta, historinë. Ky është trekëndshi ku mbështetet eposi legjendar i shqiptarëve. Rrugova e ka pas tradit, rrugova dhe glav e gutësi, sepse neve një brez në ndanë. Pra ne, ajo pjesë e malësis, ne ata malësor e kemi pas si thonin me mishin lahutën. E ka punu se i cili, onë general po them se i cili, dhe s'ka pas shtepi që një moshkulli shtepis nuk i kara lahutës. E kemi ruajt brez pas brezi, si trashigimi të gjyshit, apo të babës, apo stërgjyshit. Unë isha në një familje e lindrë, në një familje shumë të varfër, në një kasolle që nuk imaginohet sot, por lahuta bashkë me pushkën ishin binëm e varu në balin e morit. Vetë lahuta është quajtur prej studiosish instrument etnik i shqiptarve. Në të vërtetë është vetëm një prej variantëve të një familjeje. Instrumentesh duke nisur prej Portugalisë, ku njihet me emrin lyut, prej Spanjës pashtu lyut, në Francë është lyut, në Itali është al laudo, në Shqipëri është lahut, tek romanët është laudari, pra është një vegër që
ka hyrë diku nga shekulli 8 i 9, kur ndodh prekja e parë midis botës arabe dhe Europës. Pra siç mund të kuptohet, historiografia zyrtare shqiptare e vendos shfaqjen e lahutës në të njëjtën kohë me kontaktin e parë të mirëfillt mes botës arabe dhe asaj europiane. Por ka edhe një test të dytë që lahutën e vendos në këto troje shumë herët, me një tjetër emër që më pas ka ndryshuar duke marrë të sotmin. Simbolet pagane, gjarpri, koka e dhis, e shumë element të tjerë, të derdhin në një hershmëri më të madhe, që duhet të gjej hapësirën e saj studimore. Unë besoj që ky instrument është lindur në Shqipëri dhe vjen deri në ditët tona në formën më arkaike të këtij instrumenti, pra i pandryshuar. Pra të gjithë tipologjinë që instrumenti ka, e ka të shtrirë në kohë të pandryshuar deri në ditët tona. Po tashti, vet emërtimi i saj, unë mendoj që tregon gjithçka. Qofse do të themi realitetin. Pra tek malësort, dihet se malësort e kanë sjellë lahutën. Dhe malësort e kanë quajtur lavt. Tani, shtohet pyetja pse lavt? Tani, ky emërtim ka një domethënie. Pra, mendoj unë në kësht mendimi im, janë thur lavte heronjve. Me siguri mund të thuhet se të gjithë autorët që kanë pretenduar se lahuta ka ardhur pas pushtimit osman, kanë gabuar, duke anashkaluar të gjithë faktet e mëhershme. Një ndërto, lidhet me bartjen e emrit lahut të karbreshët, ndërkohë që dëshmitë e saj të shkruara gjejmë tek çeta e profetëve të Pjetër Bogdanit në shekullin e 17. Fakti që emri gjendet në gjuhë të disa popujve dëshmon sipas etnomuzikologu të madh Ramadan Sokoli se pretendimi për shembull i albanologut Franz Nopcha se lahuta ka ardhur me osmanët është tërësisht i pasakt. Megjithatë, çka është e rëndësishme, në një pikë të gjitha palët janë dakord. Lahuta lidhet me arbërorët përpara popullsive slave. Prindit ton, baba im, s'ka ditë shkrim të zin. Baba im nuk ka pas pe kujt me marë. S'ka qeni knum e shkollum që me thonë, aj, përja vidi instrumentin se e kishtë, s'ka qeni i ecën, pra s'ka ecë, s'ka shëtit në përbot që me po instrumente mja vjet dikuj. Por e ka di se është e vetja se që aty ka jetu, që aty ka vdek, që aty e ka ponu. Pra ndaj të dhimset. Transishme e kisha se baba i ka ra lavc, gjyshi i ka ra, e lëstërgjyshi i tanë është trashigua prej babet të ndjallë për gjyshi dhe më thatoni i ka në ra. Kjo lahut është rritë në mes maleve të legendare, malet kreshtike, ku janë trajtua zanat dhe muja Halili. Të rimë mi të rimaj, gje gje le zivali amore. Në hulumtimet e mija kam vënë që lahuta ka pasur një shtrije më të madhe nga jo që ne shohim sot. Por për nga tipologjia që instrumenti ka, kemi një tkurje të këtij instrumenti në zonat që sot ne e dim Kruja, Malësia e Madhe, Shkodra, pjesa e Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë, shqiptarët e cilët jetojnë në Maltëzi dhe shqiptarët e Serbisë. Por në studim në hulumtimet që unë kam vërë re që lahuta është përdorë dhe në Tiranë. Është përdorë dhe në fshatët e Tiranës, për është përdorë dhe në rrethinat e Elbasanit. E thash, dhe më thonë se për shemull të sërbet është shumë ma e vëndshme, edhe është e lidhun me levizjet që ka ndodhë brenda Balkanit, mirë po në Balkan, unë e mendoj pa dyshim që është përdorur për par herë të shqiptarët. Shpërndarja nga arbërorët e slavët është lehtësisht e verifikueshme. Me shumë gjasa, si shtregojnë faktet, kjo ka ndodhur përmes eposit të kreshnikve. E për të konfirmuar këtë, mjafton të i referohesh gjumëve të lëna pas nga dy homerolog, Milman Peri dhe Albert Lloyd. Këta dy studiues erdhën në shekullin e 20, në një pjesë të mirë të Shqipërisë së Veriut, Bosnjës dhe Serbisë, ku mblodhën pjesë të eposit të këtyre vendeve. Ata realizuan gjithçka me diskë gramafoni,
por duke qenë se kishim të bëj me mjete primitive, këngët u regjistruan pandales. Pikërisht këtu, mbetën si dëshmi edhe pjesë të bisedave mes tyre dhe rapsodve. Por, çfarë thuaj në to? Në disë janë regjistruar dhe bisedat e Albert Lordit me rapsodët. Dhe bisedat janë nga pikpamja e antropologjisë kulturore, janë shumë më të rëndësishme se sa vetë rapsodit, sepse për shembull zhvillohet ky dialog. Këtë këngë do të na e këndosh edhe në serbisht. Dhe rapsodi Sali Uglanini thotë jo, nuk do ta këndoj. Pse nuk do ta këndosh? Nuk do ta këndoj sepse nuk di serbisht. Po ti pardje këndova serbisht. Pardje dija, por sot nuk di. Dhe gjithë ky dialog zhvillohet që unë këngën shqip e këndoj sepse kam qejf ta këndoj, ndërsa këngën serbisht duhet paguar. Kjo konfirmon pohimet e bëra nga mjaft studiues se rapsodët shqiptar biling, pra dy gjuhësh, kanë ndihmuar në përhapjen e eposit të tyre shqiptar tek boshnjakët dhe më pas tek serbët, që në shumë trajta edhe përvetësuan pjesë të tij. Duhet patur parasysh se eposi është i pandashëm nga lahuta dhe tingujt e saj. Megjithatë, kjo nuk është e vetmja e dhënë, sepse ka mjaft të tjera, sidomos për pjesën e Malit të Zi. Në deklaratën e Ministrisë së Kulturës, thuhet se lahuta gjen përdorim edhe në këtë vend, por nuk theksohet se kujt i përket në të vërtetë kjo trashëgimi. Pra, në aspektin e fjalës lindi ky problemi tash i UNESCO-s që u regjistron këngët e do të thotë serbëve, që prapë thash nuk është instrument i serbëve. Kjo është absolutisht çesharavni që malazestë kanë më shumë traditë, është vërtetë se sa serbët. Por prapë shtohet pyetja, këta malazestë ka kanë origjinën? Mirë po, për hirtë të vërtetës duhet të thënë se lahuta është e përdorur si instrument edhe në një hapsirë më të gjerë, jashtë teritoreve shqiptare, po është interesant të ata popuj që kanë pas lidhje me shqiptarët. Për shembul, malazezet, fiset malazeze, kuqet, piperi, palabardhet, vasojevet, jonë prej një bërthame të përbashkët, dhe mendoj se aspekti i asaj kohë, kur ne po flasim, i ka bërë që ky instrument të konsiderot si instrument i përbashkët, pa marë parasysh që identiteti mandej i këtyre fiseve ndryshon. Shqiptarët e kanë trashëguar me lavdën nga asata sa heret nuk e di veç, është një thanje e vjetër që më kanë kallëzuar babe, tjerë trishnjën që e kanë dëgjuar prej të vjetërve, se me lavd, dikur, është dvajtua në rastet të mortit. Më lazest vetë sa kom ra në bisedim me ta, ja, ata se kanë përdojrë për dekun. Knjaz Nikola, i Malit Zi, i thot generalit Mark Milani, si ka mundësi, tha, që s'po mund është trash malsin. Malsorë të janë shumë të fortë, malsorë të janë shumë të njëshëm, janë shumë patriotit, duen të mërojnë trojit e tyne, por ka dhe i diçka, kanë edhe malet aleate, edhe kanë lahutarin. Tha, po pse lahutarin? Sepse lahutarin, tha, unë vras një malësor, një trim të tyne, lavutari më bë një kangë. Dhe në këtë kangë, tha, më ngrihen qinda malësor të tjirë, edhe jam uju në urnë e rëzhanicës. Pra mjaft kanë fise dhe Malit të Zi, që përdorin lahutën, e po këshura pësotët e tyre, kanë qenë arbëror, dhe identitetin e tyre e kanë ndryshuar për gjatë shekujve. Me gjitha të, dokumentacioni për këto familje është i bolshëm, edhe pse konsultimi i ti nga autoritetet përkatëse ka qënë gjithmoni mangët. Unë mbaj men prej babës tim. Dhe këtë lahut që po e shi, po e she,
është 1924-tës. E ardhën prej shpellës Dragobis. Shumë e keqe, e punume aq thjesht, por e punume në shpellën e Dragobis, kur baba im ishte roje e fundit e Bramcurrit. Nuk po e them këtë për hir të babës, po e them për hir instrumentit, lahutës, sa e kanë dashur njerëzit tonë, gjyshrit tonë, instrumentin e vetë, se s'kemi ditë dhe s'kemi pas instrument tjetër. Edhe nëse bën një krahasim mes lahutës shqiptare dhe guslës serbe, dallimi është më së qartë. E jo vetëm kaq. Përmes leximit të simbolikave të shumta që përmban në trupin e saj lahuta, mund të kuptosh se shumë prej tyre janë rrëmbyer. E ky nuk është një fenomen i izoluar, përkundrazi. Koka e dhis është një prej tyre. Ajo shfaqet tek Gjergj Kastrioti, por kultin e derdh tek ilirët, tek Pirroi e Pirit e Mtej, pra shumë përpara se sa 12 slave të ndodhin. Kështu edhe Gjarpri, Qartazi, siç u sqarua më sipër, i identifikuar përmes burimeve arkeologjike të shumta. E megjithatë, këto nuk janë diferencat e vetme. Lahuta shqiptare është shumë e dallueshme nga lahuta serbe dhe nga përmasat, absolutisht po dhe nga modeli i ndërtimit. Sigurisht që detyra ime dhe si muzikant dhe si le të themi studiues e instrumentave muzikor është shumë e thjeshtë dhe dallohet, në rastin e do shpjegojmë tipologjitë e instrumenteve të lahutës, është krejtësisht e dallueshme nga një instrument i ngjashëm në fshinë tang me guslën që nuk është e njëjtë. Një diferencë tjetër dallohet tek mënyra e të rënit. A mundet një vegle arkaike të ardhur nga kohë të lashta ti bihet sikur të jetë një violin, siç bëjnë malazezët, serbët e me radhë? Malazezët e përdorin lahutën me anë të gishtrinjve e prekin telin, ndërsa malësorët e kanë me anë të pjesëve të gishtrave, nga gjysa e kishtave zipër. Kjo është dallimi i saj. Tani ka edhe tjera dallime të thotë, cilat janë aty tek diapazori, shtrirja, do të thonë diapazoni i zërit, dhe realisht këngët me lahut para sa vitesh që di nga të parët tanë janë kënduar me orë të tërë, nga një orë, dy orë, ka sa kënga. Një tjetër tregues janë motivet e këngëve me lahut. Sigurisht, ato janë të shumta, por një pjesë e tyre shërbejnë për të identifikuar e qartësuar gjurmët identitare të saj. Një pjesë e këtyre motiveve natyrshëm lidhen me mbrojtjen e territoreve, siç ka ndodhur gjithmonë përgjatë historisë së shqiptarëve. Në tingujt e lahutës, eposi mbështetet në 5 element që lidhen me mbrojtjen e territorit, e gjës së gjallë, kullës, familjes dhe mbrojtja e nderit. Këto janë temat kryesore që trajtohen, ndërko që ka edhe shumë motive të tjera. Pikërisht këtë bën edhe serbët. Ata regjistruan në UNESCO të kënduarit me gusëll e pikën e tyre, që në fakt vjen në kohë pas asaj arbërore. Që pëtë e pjelleni paralelizëm. Sa ka pas ndikim kjo është kret? Të gjeneratat që i kanë qenë të pa shkollë, po kanë qenë plot dije e plot zemra. Njëzit tash i kanë milionet në përbanka, por që ata Demi Sufat e Regja Vdit e Jakub Ferri kanë pas miliona zemra. Po ta themi edhe më sakt. Eposi i serbëve fillon të stabilizohet atëherë kur tek shqiptarët lind epika historike. Cikli i betejës së fushë Kosovës, që është cikli më i hershëm i këngëve për një ngjarje të madhe në Ballkan, tek ne në botën shqiptare nuk bën pjesë në epikën legjendare, bën pjesë në epikën historike. Si mund të përkthehet kjo në terma kohorë? Diferenca është e konsiderueshme. E thënë më thjesht, në mes qëndrojnë më se 4 apo 5 shekuj hapësirë, nga ai më i vjetër i arbërorëve tek ai shumë i mëvonshëm serb. Kaq mjafton për të treguar në të njëjtën kohë se ku është përdorur më hershëm edhe lahuta.
por nëse ekzistonin të gjitha këto fakte, përse strukturat shqiptare fjetën? Unë besoj shumë se jemi mbushur mend, edhe Tirana, edhe Prishtina, edhe pjesa institucionale, edhe pjesa qeveritare, se projekti që rri në Prishtin, për Lahutën, për Eposin, 60 vjet i përfunduar, duhet me marrë rrugën e vetë drejtën Parisit, e si fare letë. Por si u arrit në këtë pikë? Historia nis rreth një dekadë më parë në këtë godinë në Institutin Albanologjik në Prishtinë. Projekti fillestar synonte njohjen nga UNESCO të eposit të Kreshnikëve dhe Lahutës. Por megjithatë, asgjë nuk shkoi ashtu siç ishte menduar. Përkundrazi, pas fshihen hijet e një skandali të vërtetë. Në vitin 2008, Dega e folklorit në Institutin Albanologjik në Prishtinë dhe më pas Këshilli Shkencor miratuan propozimin për paraqitjen në UNESCO të një dosje ku përfshiheshin eposi i Kreshnikëve dhe Lahuta. Në të njëjtën kohë, u miratua edhe propozimi që kjo dosje të hartohej në bashkëpunim me Institutin Albanologjik në Tiranë. Në pranverë 2009, u vu në djeni për nisjen e projektit edhe qeveria e Kosovës. Brenda të njëjtit vit, përfundoi faza e parë e dosjes, e cila është marrë në dorëzim nga nën kryetari i qeverisë, Hajreddin Kuçi. Në fillim, kur u nisë ky projekt në vitin 2008, këtu në këtë institut, pra, para 10 vjetësh, u tha se duhet pa tjetër të bërë një projekt i tillë. U miratua në fillim 2009 nga organet e institutit dhe patëm nevoj edhe për dy ekspertë. Ata dy ekspertë ishin nga Tirana, Vasil Tolle pra edhe Shaban Sinani. Dhe punuam bashkarisht dhe kryem fazën e parë. Kur mbaroi faza e parë dhe dorëzuam raportin në rreth 90 sa faqe, Qeveria Kosovës e shpalli Komision Qeveritar. Ky Komision Qeveritar kishte për koordinator Ministrin e Kulturës së Kosovës. Në 2010-ën përfundoi faza e dytë e dosjes, ndërsa në 2011-ën nisi faza e tretë e saj. Por asgjë nuk do të përfundonte këtu. Si pjesë e detyrimeve për të plotësuar këtë dosje, në vitin 2012 u realizua një film dokumentar i vendosur në 5 shtetet Ballkanit, ku shqiptarët ruanin këtë traditë lashtë të tyre. Nëse nuk arrinim të vërtetonim se eposi nuk është një dukuri skenike, por një dukuri që rron në popull, nuk kishte asnjë gjasë që të mund ta regjistronim këtë pasuri në listat e UNESCO-s. Duhet ta provonim që kjo pasuri ekziston. Dhe kështu u krijua edhe një nën grup tjetër për të rivizituar edhe një herë gjithë terrenin shqiptar, jo për të gjetur talente që të dalin në skenë, por për të gjetur njerëz të cilët e bartin akoma traditën e të kënduajt me lahut. Duke gjetur edhe mjaft bartës të gjallë, dosja u kompletua dhe dorëzimi i saj zyrtar u krye në 30 maj të vitit 2013 në qeverinë e Kosovës. Në emër të komisionit, njoftimi për përfundimin e saj ju dërgua kryeministrit aso kohë Hashim Thaçi dhe gjithashtu Tiranës zyrtare përmes ambasadorit përkatës në Kosovë. Dorëzimi i dosjes u njoftua nga Ministria e Kulturës në Prishtinë, por në deklaratën përkatëse ka një paragraf ku theksohet se aplikimi apo dorëzimi i dosjes në UNESCO do të realizohej vetëm atëherë kur Kosova të pranohej si pjesë e saj. Por ç'ndodhi më pas? Dhe kur u dorëzua kjo dosje, u tha se me Tiranën do shkojmë bashkë në Paris. E na kemi thënë në fillim, kur e kemi nisur projektin, me Tiranën do shkojmë bashkë në Paris, qofse edhe Tirana edhe Prishtina janë antare të UNESCO-s. Me qenë se ne nuk jemi, edhe nuk dihet kur do të jemi, Tirana shkon dhe kryen punë për Tiranën, kryen punë për Prishtinën dhe kryen punë për gjithë shqiptarët. Kjo nuk ka ndodhur. Eposi është një ndër ata pak të tillë që renditën e Evropë më tej jo vetëm për pasurinë e vlerën e tij, por edhe ruajtjen e deri më sotme si një britme lashtësisë së shqiptarëve, të hynizuar aq fort e pastër nga i madhi Gjergj Fishta. Ajo që kemi humbur nuk është përjashtimi. S'ka ndodhur asnjë përjashtim i tillë. Kemi humbur kohën. Kohën e kemi humbur edhe për një far patriarkalizmi në sjelljet midis autoriteteve
shtetërore në Shqipëri dhe në Kosovë. Pra ata i hub, i forti ta merr. I meqi pranë me letra. Ty në tonë, kur ju del gjumbi, bëhet vonë, tash e kanë shumë vështirë. Unë them, unë nuk s'marr vesh, por e di që është vështirë. Dosja eposi të Kreshnikëve fjeti në një burokraci thuajse absurde. As Prishtina e as Tirana zyrtare nuk u përpoqën t'i përshtateshin situatave të reja. As njëra palë nuk e shpyrosi këtë pasuri të rallë, të realizuar përmes përkushtimit e ekspertëve të fushës, e që përmbledh këtë vlerë të madhe të shqiptarëve në tërsi. UNESCO, në atë që njihet si Seksioni Europian i saj, Europa Nostra, e vlerësoi në vitin 2016 këtë dosje me një çmim special. Por sigurisht, nuk mund të kryente procedurat që i takonin Shqipërisë e Kosovës për dorëzimin e saj zyrtar. Shteti Serb u treguaj shpejt të regjistronte të kënduarit me gusëll, ndërsa ne, eposin ton të lasht, të kënduar me lahut, e lam më njan. Zgjidhja ekziston ende, edhe pse numërimi mbrapsht ka nisur. Unë ju thashtë se edhe unë e provoj një pjesë të zhgënjimit. Edhe lidhet pikrisht me pyetjen që ju bëni. Në qoftë se humbim edhe më kohë, atëherë ne nuk do të kemi më mundësi të plotësojmë një prej kërkesave të papërjashtueshme të UNESCO-s, që ta vërtetojmë se eposi në Shqipëri është një pasuri e gjallë. Lahutarët sot janë gjithnjë më pak. Ata po ta marrin. S'mujsh me thonë, s'mi mja motash UNESCO-s së është lahuta atyne. Ti për e pjesën tonë dhe pja jemë. Kjo është e dhimshme, ti me ose me pa ditunin tënde, ose me neglizhencën tënde, ignorancën tënde, po ja fal trashëgimin dikujt tjetër. Kjo është e dhimbshme. Ajo që është sot më e dhimbshme lidhet me faktin se ne nuk po i ruajmë këto tradita. Nuk po investojmë në to. E kundërta ndodh me vendet fqinje, që jo vetëm po përpiqen me çdo kusht të krijojnë një histori të re, por edhe të rrëmbejnë shtëmunden nga ajo shqiptare. E për këtë, sigurisht, nuk mundet të fajsojmë as kërkën tjetër, përveç vetes tonë. Dhe vitet e fundit është duke parë që dhe folklori është në rami, sepse unë pikrisht jam edhe person që udhëhesi një ansambl, ansambl që është edhe shpallë dy herë kampion botët, ku për fat keq Shqipëria nuk ka bisetuar për këtë që me njësë i se kanë thonë një gjë, dhe jam shumë i lumtur që unë personalisht isha me lahutën për dy festivale botënore që u shpalla kampion botët, si në vitin 2016, si në vitin 2018, dhe do të thotë në të dy festivalet kam këndu këngë kreshnikësh, pra me lahutën ose me lavdën. E tha që më parë, për fat keq është në rami më sipër, ndërsa te kombe tjera tek komshit, si që i qojmë ne, është në rritje. Sigurisht kemi ende një shans për të reaguar, duke regjistruar eposin ton dhe të kënduarit e ti me lahut. Nëse kjo dosje nuk dorëzohet sa më shpejt, atëherë mund të gjendemi ballë një situate më të keqe. Humbja me kohën e bardhësve të gjallë mund na detyrojë të regjistrojmë eposin ton të jashtëzakonshëm në një listë të dorës së tretë. Pra, institucionet shtetërore duhet të zgjohen, ndryshe nesër mund të jetë tepër vonë. Nga ana tjetër, reagimi i Ministrisë së Kulturës në Tiranë pas publikimit të lajmit për regjistrimin nga ana e serbëve të të kënduarit me gusëll apo lahut, tregoi se dosja e dorëzuar, në mos nuk është lexuar, është kaluar shkarazi, pa i dhënë kurfarë rëndësie. Dosja e dorëzuar prej ekspertëve nga Tirana e Prishtina përfshin ruajtjen e eposit nga shqiptarët në 5 shtete ballkanike. Ndërsa Ministria e Kulturës flet për propozim shumë kombësh, ndërkohë që fjala shqiptar u ka humbur, nuk dihet se pse. Si shtregojnë faktet, lahuta është një vegël e lidhur që në kohë të lashta me shqiptarët. Megjithatë, përgjumja e strukturave përkatëse po arrin të zhbëjë në mënyrë të vazhdueshme historinë. Pikërisht për këtë të fundit,
duhen kërkuar përgjegjësitë drejt për drejta, sepse ky skandal nuk mundet të kalojë në heshtje. Për Gjurmë Shqiptare, Marin Mema.